paralizoi fakt një pjesë të letrës Ilir Meta publikoi të hënën në rrjetet sociale, juve ju quan ish punonjës të regjimit. Nuk, Punonjës të regjimit, më saktë. Më quan punonjës të regjimit, të kujt Romeo regjimit? Karaj, cili ishte edhe punonjës i regjimit. Kështu, ky është citimi që Shiko, ju etiketoni ju. ai duke qenë për disa ditësh në qeli, kur nuk e ka besuar se të jetë, mbasi ka marrë valën e Jeni parë. bindur që nuk e ka besuar me të që të ishte në qeli? Kur se ka besuar? Asnjëherë. Kur se ka besuar? As Okay. Meta, as Rama, as Berisha që ai do shkojë atje. Këta nuk e kanë menduar do vi këtë ditë. Këta kanë menduar që ne, ose unë, kam bërë një lufë në mullit e erës. Këta kanë menduar se zotrojnë sistemin, këta kanë menduar se do bënë një reformë për cipt, për t'i hedhur hisyve shqiptarve, edhe partnerëve tanë, se nuk pranon njëri që kosh në Europë si bank. Nuk të hapë një ide në shtëpi se të bëj familjar duke qenë mafioz. Ta ka menduar se ky sistem do vazhdoj. Edhe në mos qofshin këta, do t'jen njerës e tyre. Kur se ka menduar të përballi? As Okay. ky, as Berisha, bilas, as Rama. Okay, rikthehemi te punonjësi i regjimit. Unë mendoj se të nuk të regjimi Ramasaj. Këtë të Ramës e quhen në regjime, të paktën, apo paktën kështu në diskurs. Ai është i sigurt më shumë se unë që s'jam punës i këtij regjimi. Çfarë përfaqësoi tek Rama? Pastaj ka siguruar gjiknurin mëngjesin e lutjeve 2019-ën në SBA. Që Romeo po e bën vetë, ai e di që unë po e bëj vetë. Pra e ka thënë gjiknuri si historia? Në mëngjesin e lutjeve 2019 ka qenë bashkë. Ka kaluar bashkë një kohë të mirë atje dhe ka siguruar A i për e bën vetë. E ka siguruar ish detusi o shes, që i tha për e bën vetë. S'kemi që a i bëjmë. E ka siguruar ish miqtë e mi spion shumë afër meje. Brënda dhe Shqipërisë, që për e bën vetë. Mi spion, e? Mi spion. Ka pas fuqi të bletë e miqë. Dhe unë kam ditur dhe i kam serviru atë që kam dashur. Ka qenë e hapur lufta ime. Me principet plotar. Në bështetur besimin zotë. Po dhe të ke vërteta. A i fletë për regjim tjetër. Qëfar regjim? Për i regjim që... A i që unë regjim. Për të kajo ere re që po vjenë, për vendosur drejtësi në Shqipëri, që Shqipëria të bëhet. Ky vënd nuk bëhet pa drejtësi. Vetëm drejtësia do mundësoj gjdo dhe programi që vëndi të bëhet një vënd me dignitet, ku Shqiptarët të këthet besimit i tojnë të vënd. Për erë pa Shqiptarët po besojnë se mund përballen dhe mund fitojnë. Vetëm një arrestim. Ka qenë shumë simbolik, signifikativ. Kemi një lukuni politikanësh që e kanë parë si pushtetin si biznes. Janë drejtuar vetëm nga grykësia. Dhe nuk është faji im. Janë drejtuar vetëm nga pangopsia tyre. Pra nuk janë drejtuar nga ligjet. Janë detuar nga instinkte shtazore të marrin sa të kanë fuqi, të bëjnë çfarë të mundin dhe jo atë që duhet bëjnë. Dhe sot shqiptarët panë që Maliqi po u thye miti i Maliqit dhe po ngrihet miti i ligjit. Ne kërkojmë shtet i gjorë, shtetës së drejtës, ku tre pushtetet janë bërë të ndara, dhe pushteti i drejtësisë gjyqësori, patjetër garanci për dy pushtetet e tjera. A është ndarë gjyqësori? Dhe gara, a është ndarë gjyqësori? Nga politika, ka ndikim politika? Për ju? Për mua ka ndikim, po ka filluar ndarje. Ende ka, do thonim, bion tjetë. Ne duke përbaluar këto A ka pasu ndikim Rama të arresi për troqë? Dhe thonë, Rama ka arresuar me jetë me urdës pakë. Ne ka bërë Rama këtë thoni? Jo. Shqy pak më parë tha që asë Rama se ka besuar që me të do arrestuaj. Shqyko. A e kuptoni që ta të gjithë e dinë se si ka njërë politikë përfshirë dhe Ramën, nuk e dinë se si do dalë nga politika? Ky është një halë për Ramën. A i nuk e dinë se do dalë nga politika. Të si mund dalë? A? Tani, Ramës nuk ka ditë që nuk i shkonë nga i deputet edhe nga i kryetar bashkia atje. Ishte pak më parë dhe po, një deputet i kryetar. Por retorika e Berishës, Mulit, Monikës dhe Metës, njerëzve si unë, i yrë nga një vesh i den nga tjetërin. Dhe pikërisht pse Rama mund të ketë qenë një lloj pengese për drejtësinë reale, po i ndodh kjo që po ndodh. Po ja zhbëjnë shtëpinë e tij politike. Po e thonë që nuk e ka çuar Rama spakun tek Meta. Për ta as ka asnjë lloj ndikimi. Okay. Ja kanë marr bile po të shohësh realitet, po për mua bëjnë shumë mirë që bëjnë. Më shumë
po merren tani me këtë me pjesë e qeverisjes se me ish qeverisjen. Unë kam menduar 2014-15 kur jam marrë me këtë punë. Kur pushteti Ramës nuk ishte kaq i komprometuar. Që këto ndryshime do të bëheshin më sim për të pushtet. Nuk e morën seriozisht, një pjesë e paguajnë. Edhe po e paguajnë. Edhe do ta paguajnë. Pra si, kush e beson më tani? Ne do të vërsojmë jo çfarë thuhet, po çfarë bëhet. Ajo që po bëhet në SPAK është që ata po përballen. Tani arritën në pikën kulmore. Pra SPAK-u doli me zot plot. Edhe GJKO-ja. Pra kemi dy nga kokat e establishmentit, i kemi një në katin e 8 dhe një kemi ke burgu 313, ku besoj gjiknuri të ndimoj me ish bodyguardin e ti që ka bërë detor burgu atje. Të ndimoj prapë si ishte kjo? Si ishte kjo? Shumë po them, si shpo them. Gjiknuri të ndimoj? Po, të ndimoj prapë. Si të ndimoj? Po, ka qua ish bodyguardin e detor, të ndimoj aty metën, të mbaj me të mira, të aftoj i qik, me kjo në zeur. Shiko, këta, ta nuk e din, që gjdo nat ka fundin e saj. Edhe nuk duhet ta besojnë. Dhe më keq është se duhet ta pranojnë. Por ne po e besojmë.